Të gjithë hezitojnë për të folur për para kamerës në lidhje me malarien, që duket si kur është ullur këm kryq në qarkun e Vlorës. Nuk ka medikamente, ma dje ka 8 muaj që popunohet dhe në këtë spitali cili është i pari që përballet me të gjitha ta punëtor që vinë të infektuar nga Afrika, ku i fundit pra spitali rajonali i rethit të Vlorës ngresupet dhe i drejton të sëmurët pranë QSU-s në Tiran. Edhe nëse do të kemi rastet të tjera, ky spital është i papërgatitur për të pritur këta lloj të sëmurësh. Rasti i 41 vjeçarit Ridvan Kate, i cili humbi jetën nga sëmundja e malarjes, nuk ka qenë i vetmi për spitalin dhe qytetin e Vlorës. Në repartin infektiv të spitalit të këtij qyteti, brenda një viti janë paraqitur me 10 raste të cilat kanë patur simptomat e sëmundjes së malarjes. Personat që janë paraqitur kanë qenë që të gjithë shtetas shqiptar të kthyer nga Afrika e Largët, ku edhe punonin prej kohësh. Alarmi për sëmundjen e malarjes dhe rreziku i përhapjes së saj është dhënë në qytetin e Vlorës para 18 muajve, kur ajo filloi të mbartej tek punëtorët shqiptar që ktheheshin nga Afrika. Përballë këtij alarmi, specialistë e Institutit Shëndetësor do të identifikonin se në këtë qytet prej kohësh ishte kapur mushkonja vdekjeprurse. Menjëherë pas këtij konstatimi u ngritën edhe grupet e punës, të cilat do të kryen dezinfektimin e zonave problematike, por që në fakt kjo nuk ndodhi kurr. Deri tani është publikuar se janë 50 raste të evidentuara për malarje, por kjo shifër mund të jetë edhe më e lartë. Për 10 ditë janë kthyer ose më sakt kanë ardhur tre raste të suspektuara për malarje. Dy kanë qenë formë rëndë që janë dërguar brenda 2-3 orësh, janë dërguar në Tiranë, sepse gjendja e tyre ka ardhur e rëndë. Rastet janë suspektuar sepse kanë qenë punëtor të kthyer brenda një muaji nga Afrika. Spitali Vlorës nuk ka kapacitetin e tij laboratorik që të vendosë një diagnozë malarie. Të gjitha rastet janë suspektuar nga ne dhe janë konfirmuar në Tiranë. Drejtoria rajonale në Vlorë thot se e ka numrin e personave të prekur dhe ka raportuar për çdo rast, madje ajo është e ndërgjeshme që rreziku ekziston dhe mund të rikthehet me ngrojen e motit në pranverë dhe verë, por që i mbetet detyrë pushtetit vendor të bëjë disinfektimin e zonës.